Të paktën 60 persona u vranë në sulmet izraelite në luginën lindore Beka të Libanit, njoftoi Ministria Libaneze e Shëndetësisë. Dy fëmijë ishin mes atyre që u vranë në sulmet që shënjestruan 16 zona në rajonin e Baalbek, thanë zyrtarët. Ministria e bëri të ditur se 58 persona u plagosën, duke shtuar se përpjekjet e shpëtimit ishin ende duke u zhvilluar në luginë, e cila është një bastion i Hezbollahut. Dëshmitarët thanë se sulmet kishin shënjestruar lagjet rezidenciale ku jetojnë civilët ose afër tyre, dhe se mungesa e pajisjeve kishte penguar përpjekjet e kërkimit dhe shpëtimit. Ata nuk shënjestrojnë objektiva ushtarak, ata kanë në shënjestër vetëm civil. Pse na shënjestrojnë ne? Ministria Libaneze e Shëndetësisë thotë se më shumë se 2700 njerëz janë vrarë dhe më shumë se 12400 janë plagosur në Liban që prej nisjes së konfliktit. Qeveria e Libanit njofton se deri në 1.3 milion njerëz janë zhvendosur brenda vendit si rezultati konfliktit. Ndërkohë, Izraeli kaloi të hënën një ligj i cili ja ndalon punën në vend Agjencisë së Kombeve të Bashkuara për refugjatët palestinez. Legjislacioni ka alarmuar Kombet e Bashkuara dhe disa nga aleatët perëndimor të Izraelit, të cilët druhen se ai mund të përkeqësojë edhe më shumë gjendjen e rënduar humanitare në Gaza.